falënderimi takon Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka bo pjestar të dinit islam. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, bi familjen e tina të pastët, bi shokët e tina të rima dhe besnik. Lësë Allahu Dhul Gjelal që në këtë salavatet me pas hisë edhe na, të cilët kemi dëshmu që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është i dërgumi i fundit i tina. Sot do vlezën do të mundohemi fjalë të shkurta me spjegue një ajet të surës Bekara. Surja Bekara është surja e dytë në Kur'an. Qështë e dinë edhe vetë se Kur'an i ka 114 sure. E pjatin me 114 sureve e para është Elhami, që ka non stop e kënojna në për namazet tona, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, mini her mas kësajna, vjen suratul Bekara, surja e lopës. E pse quhet surja e lopës, nëse ju kujtohet, kena pas kallëzuar këtë xhami, rastin kur ndodhi, do thot rasti i Smilkovskës. Edhe thamë se në kohën e Musës alayhi salam, do thot pas ka ndodhur, do thot një rast, që e pas kanë vrarë një njeri, edhe pas kanë lip, do thot pi Musës, që me gjetë se kush është ai ndorvrasi. Edhe këtë tregim është i treguar, do thot në Kur'an, e për hatër që tina tregimit, pasi në kjo sure ka marrë qështu emni. Atëherë këmë pas spjegu, pa apet po e spjegoj. Njeriu është zavendës i Allahit si përfaqën e tokës. Ha? Njeri është zavendës i Zotit në si përfaqën e tokës. Edhe që ki njeri, pa marë parasysh, a është musliman apo nuk ka musliman, ki ka më udhëheq politikën e dunjojës. Për momentin, dhe thot janë të udhëheq jo musliman. Ama, pi kur ka ardhë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, 13 shekuj me radhë e kanë majtë ndorë udhëheqësien e dunjojës muslimat ndorë. Ama jemi dopsu e kina lonë qita pintonë, qita shka e foli hoxha, edhe atëre kanë morën ata të cilët nuk zojnë besë në qita. Ama apet janë njerëzi, nuk janë gjinë, asë nuk janë shetanë, për janë njerëzi. Për atë asyje që njeri ju është krijes e Zotit, Zotit e kalon që gjaki i tina mësë më hupë. Munët një kohë mësë me dalën si përfaqën e tokës. Ama pa dalën shesh, gjaki i tina qare nuk ashtë. Edhe ndoshta veç që një t'ingu lajmet se për folet kanë më liru dhe thotë këto shka janë në burgat i pafajshëm, e kur lirohen ato dikush e ka bon fajnë e gjinën ato, vinë në venin e vetë pa e nuk kanë, një problem, se nuk e kina s'pari herë këtë punë, për ishallë Allahu Dhul Gjelal, ja ban letë që atinve shka janë të nejtë në përburgje, pa faj, se ato regjistrohen, mos mushin mi morë haket në dunjohë, do të i marrim kur dalim për paramadnisa Allahu Dhul Gjelal. Në këtë surët madhe shumë, Allahu Dhul Gjelal për i bjen dy ajete, të cilat ajete, për thot për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, nuk kanë ardhë në përqitapet e më parshme. Ha, se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është pejgamberi fundit. Ska mas tina mo pejgamber. Ama ato pejgamber të më parshëm, edhe ato i kanë mësu njerëzit se qysh me dashtë Allahun, qysh me besu gjenetin, qysh me besu gjehenemin, i kanë mësu për melashet, i kanë mësu për ditën e gjykimit, i kanë mësu për halalin, i kanë mësu për haramin, edhe të to ka, dhe thot këto gjonat të cilat na i spjegojna. Se dinin të cilin e kanë jahudit, edhe dinin të cilin e kanë krishterë, edhe dinin të cilin na e kina musliman, burimin e kanë ja, po kur i kanë shtije njerëzit durët në qitapet e Zotit, atëra Allahu Dhul Gjelal e ka prunë Kurani që mësme mujtë, kur kush po me shti dorën, ati. Edhe mo, kur kush nuk mundet me shti, mja rëtlu asë një harfë që shë përmeni hoxha. Ama qka ka ki Kur'an, ma te e përpjatinve librave qera, pi te vratit, e pi zeburit, e pi njilit, i ka dy ajetet që ka të qitapet e më parshme nuk i kanë. Njani për qitinve dy ajeteve është ajeti i para fundit i surës Bekare. Edhe ajeti i fundit i surës Bekare. Dhe thët, dy ajetet e fundit surës Bekare nuk janë qitapet e më parshme. Veç në Kur'an. Pra të rësujë për sunetit për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem qka është njeri këtë bjenë me ra me fletë. Ha? Me kënue të spidovën Allahu la ilahe illa huwa al-hayyul qayyum,
edhe me iknue që të dy ajete. Cilat janë ato? Amen e rësulu bima un zile i lehi me rabbihi wel mu'minun. Shumica e atinve shka i falin beshvek namaz, këtë ajete din Kur'an. Edhe shumica ata shka mësojnë e lift e hoxha, të parin asher kër e jep hoxha me mësu, jep qita me mësue. Për shka? Se e ka vleftën e madhe shumë. Këto të rritë për me morë vesh, sa e ka vleftën, kur hinë e punojnë kompjuteri, ju zëglavitët kompjuteri, nuk i merë ato fajlat edhe nuk i qetë, e thënë, bëjnë një refresh. Po shka bëjnë refreshi? Oho, që këshirë që të ne ka një shfar ikoni, si të atërush këna, këtë ato fajlat që ka në kompjuter, vinë venin e vetë, e kompjuteri punon ma mirë. Edhe muslimani ka nevoj i manit vetë mi ba një refresh. Refresh ka me ri për të ri, me ri për të ri imanin, do të ti imanin e ki, po veç pe ri për të ri, për e qeta petë në venin e vetë. Në këtë ajet, Allahu Dhul Gjelaluhu shka për thotë, Amen e Rasul, pejgamberi al-Islam ka besu, besimi o vlezin a puna e parë, ha, besimi, të cilin besim, ja kina nisë na me hupë në mesin tonë. Për para, kër i në konë besimtarë të aman, për foli për babalartë e tonë dhe për gjyshat e tonë, e kër a konën ushtëria e Sërbit, apo ushtëria Jugoslavit, shqiptarët me shka janë ndalu ushtarë? Ha? Me besë. Janë ndalu me besë. Albanska, besa. A e këni ngu këtë mua betë, apo jo? Besa pi shka janë të anë shto vlezën? Pi imanit. Ha? Pi besimit në Allahu Dhul Gjelaluhu. Edhe shqiptarët e kanë pas këtë besë, pse se i kanë zonë besë Allahu Dhul Gjelaluhu. Ama qaj i cili i banë dalavera Allahit, s'ka besë. Ha? Se besa është me stedhë me Zotit. Si ti bajsh Allahit dalavere, për njerëzit po s'bonë të muhabet. Ha? Se i ti bonë të dalavere, qaj shka non stop në bikqyrë, non stop të këshirë. E pra të rësujë, kur donë Allahu Dhul Gjelaluhu, me livdu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, qka thotë, Amen e Rasul, i zuni besë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, kujna Allahu Dhul Gjelaluhu. E mas Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, shka i kanë zonë besë Allahut kush janë? Wel mu'minun. Edhe ato të cilët i kanë thonë vetit besimtarë. E besimtarët e parë, janë shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Pite i pari të këtërti të imrant. Gjenerata ma e dalume, ma e zgjetë. Masën e mas kësaj gjenerate, vinë shokët e shokëve të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Masën e na, shokët e shokëve të shokëve pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Kjo hemene e mshin, dhe thotë qatë 100 vjeqin e parë të islamit. E masën e mas 100 vjetëve, ja ka nisin mu dopsu. E Allahu Dhul Gjelaluhu kryet 100 vjetëve, sa herë e qënë ka një alim, në dunjo që ka e dridhë këtë dunjojën. Ha? Se cilën 100 vjetë, masën e qënë ka një alim, në dunjo që ka e dridhë këtë dunjojën, edhe lafet e tina shkojnë largë. Zoni i tina ngohët, larkë ngohët. Cukur zoni Ibrahimit a.s. Midis Mekës, Allah e tha thiri njerëzit. Qysh mërëm i thiri në këtë shkretin, ti thiri se unë e për cili. Për këta syje pra shqiptarët, kanë kësi ulema, kësi djetarë. Ato shka shkojnë në haqë e vrejnë këta. Shka e ti, i thëtë Albani. A, Muhammed Nasudin Albani. Ja din emrin, një shqiptarit të madhë, shka e këna pasë na, a bo për Ahmet, isha Allahu Dhul Gjelaluhu, na zatejt me pejgamberin edhe me këto djetarë të mëdhajt. Shka e këna pasë na si popull. Zuni besë kush? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Po zunën besë kush? Besimtarët. Çka kanë besu? Po thot, kullun amene billah. Krejt pro këto, pejgamberët, me to Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, me to edhe besimtarët, i zonën besë Allahu Dhul Gjelaluhu. Allahit mi zonën besë, o vlezen. Ashtë një punë e madhe shumë. Qka qafirat që të punë nuk mujnë me kuptu, që ka problemi? Pse nuk mujnë me kuptu? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u kthipi Miraxhit u zatet në Abu Jahli, armikin më të madh, dushmanin më të madh dinit islam. Kur u zatet në Abu Jahli, edhe Abu Jahli në atë mënyrën e hajgarës, në atë mënyrën e talljes, pe vetë pejgamberi sa ha, çka ka tre? Dhe me ke ti ditë për ditë po bjen se në treja, helbet mos ka dhënë se në treja. I thot pejgamberi sa po, thot katre. Ha,
Pranë, thot, jam konë, e ku vizitu Allahin temë. E ku po gjenetin, e ku po gjehenemin, e ku mshku në kudzë. Pi ka dhënë kujna, dushmanit matë madhë, dinit islam. Kule a tha që të lafë, u gzu e bugjehli shumë. Pse u gzu? Se bepi se aj me imanin e vetë nuk mujti me kuptue për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Tha që ta shka përbathu mu, a mu në shmi a thonë edhe pasuzve të pomëre, tha po onë e tha, shkoj ti thiri ketë, ti bitë e qabja, ti veç thuja që ta shka përbathu mu. Edhe u quë e bugjehli, ko gjamit i burri, ko gjamit i burri i Mekës në atë kohë, se para se madhë islami, Ebul Hakem, baba i urtësis, e ka pas emnin. Ama kur nuk e ka kuptu fjallë në Allahut, i ka thonë baba i gjehli, i ignorancës. Sukura i ignorancës, ka dulë me bom muhabet me Elvis Nashin, do shte e kini pa, ironia në për Facebook. A ishka se një Allahin ashtë ignorancë. Ama qa ishka e din Allahin që ki ashtë djetar, edhe ashtë alim, edhe ashtë njeri që e ka kuptu hakin. E kur shkojmë i kalzu kujna, shokit parë Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, se njerëzit mas parherë këshirin me prish me shok, shkojt e Ebu Bekri, ta ej, a i shok i jotë teri gje për toke për rrenë, që da e ka njështë për Havaje, ha, ta shka ka thonë, për më tha që i ka shku e tha, e ka vizitu Zotin, e ka po gjenetin, e gjehenemin, e ka shku me gjilla kësa, oho, pak pun, thatë pas ka thonë, unë e kumëzon besë një sen ma e madhe se kjo. Unë e kumë zonë besë një senë shka ma e madhe se kjo. Cila është me zonë besë ma e madhe se kjo? Me ditë që Allahit i mjafton me thonë kun fe e kun. Njeri qatë gjahil është. Komplet që të rupë. Që kur smuhet e tashtin nga për analizat i thënë bubreki për të punon zemra ku e diqka. Veç vetin me këshirë njëherë me analizu me thonë o Allah. Ti o Allah që shna ke kriju në këtë formë më të bukur shka s'ka nevoj. Për kërkan me ti matë, se saher rrez zemra, e saher ponën të runje, sa që liza aktivizohen për punët e tua, shka i ban ti. Ama s'ka ben njerë, shka me bon. Po hajt vetin jo, po këshirin njëherë qilin, apo këton, apo mahat me dani po dë piracha, me dani stup. E kur ju mshelen sytë, atëherë më badjava e ki. E ki i tha, unë e kumë zonë bez një shka shka ma e madhe. Shkoj lajmi të kush, të Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, kur shkoj lajmi të Muhammedi, janë gjitin e mën tjetër, jo Ebu Bekër. Po e Siddiq, qaj shka është i bindur në imanin e vetë, qaj shka është i paluhatshëm, e për ata syje, Allahit mizon besë, edhe me di që Allahit ka mundësi për çdo gjë, që kjo është besim. E si tu shka thonë Allah, u kri kjo punë mu? A ka thonë Allah, po? A e ka bo Allah, po? A ka urdu Allah, po? A ka ndalu Allah, po? Se bojna muhabet më tani. Që të nalmina, të Allahi nalmina. E masë Allahit qka? Kullun amene billahi wa melaiketihi. E pse bizon besna me laqet? Pse Allahu dhul gjelal për shkak të nurit madhë të cilën e ka. E për shkak të rahmetit tina, mëshirës tina, mësë me në lodhë neve, sikur shka s'ka dasht me lodhë Musën a.s. Kër i ka thonë, o Zotë shof, ka thonë, në në të shfasna, po pala munësh me mbajt muë, po i shfasna njëherë kodrës. E nëse kodra mundet me mbajt, atëherë mundesh edhe ti. E kur ju shfaq Allahu dhul gjelal, kodrës sina u rafshu, u bo rafshnan. A kon kodrë me maja jo. Ama pinurit Allahu dhul gjelal, u bo rafshnan. E kuptoj Musa a.s. dopsin e vetë, kërkoj falje. E Allahu dhul gjelal, ja falje. E për këtë arsy, Allahu dhul gjelal, ka qu një krijes, Gjibrilin a.s. me përcjell mesazhin e vet deri te ku, deri te pejgamberi. Po edhe Gjibrilin kur e çoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e pas parë herë ethët i hinën. Ethët kujna pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shkoi te shtëpia me umlu pi ethëve. Allahu xhallahu i tha, ya ayyuha al-mudaththir, kum fa andhir. Ha? Pejgamberi i cili e ka forcën e 40 burrave, më të fortë dunjës. Forcën e 40 burrave më të fortë dunjës, ani aty na hinën ethët. E mos folmi për neve, për krijesat e dopta, që na një gjin kur e shohmi, trishtohemi, na bjet fik edhe vdesmi pi frikës. Gjin, i cili është më i dopt se njeriu, e mos folmi për melekët e Allahut dhul xhelal, ushtria e Allahut dhul xhelal. Për ata syje pra i besojna me laçeve. Masën e çka wa kutubihi. Ha? I besojna librave të Allahu dhul gjelal, të cilat Allahu dhul gjelal i ka pru, se na harrojna e Allahu dhul gjelal, ne i ka pru. E ka pru komplet të vratin,
shkrujtëm në për rasa, hazët, po apet e ka ndryshu, edhe pse akoni shkrujtëm në për rasa. E masë ne ka prume ma në fund Kur'anin, jo të shkrujtëm, në men, me majtë. Se menja shka ma në men, as fletë as ma në men. Menja insonit të vlezër. Ashtë me e forta se gjdo gjonë shka anë si përfaqën e tokës e Allahu Dhujlen, e kalon menja me majtë men. Edhe me konë se menja dalashitet, mos ta merë për kusur për kush lebe se i smuta fi. Pse se menja tu ka dalashit. Ama ma dalashit tefteri, nuk thojnë ashtë i smut. Thojnë, e ka përmisu, ka bonda një gabim. Ama kur dalashitet menja, ma ngrehet ka lebe. Asë Allahi nuk shkru, gjuna. Wa rusulihi, pejgamberi alayhis salam i zuni besh këtyre pejgamberëve. Pita Ademi e tek tërti te vetvetja e vete. Tha najna vllazni. Ha, najna vllazni. Veç Ademi akon i pari, un jam i fundit në këtë mision të cilin Allahu Dhulxhelal na i ka dhënë. Mas kësaj na çka po thot, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Edhe na nuk bojna dallim. Na nuk jemi sigur krishterë. Isa, s'ka me Isën, gjali Zotit. As nuk jemi si jahudi, Musa, s'ka me Musën. Ja, po na, qka thojna? Edhe Isa, edhe Musa, edhe Nuhi, edhe këtë pejgambert janë njerës të cilët Allahu Dhulxhelal i ka qu për me na uzu në rrugën e drejt. Këtëve ju zojna bes. Ama qysh ju zojna bes? E kina pas një profesor me dreze rahmet shpirti i pas, tu rrit e te mor vesh, ka ka thonaj, kër i kina pas na ka 15-16 vjetë. Se njeri do informata pishtike në kryje, ama për ju deshke kohë për mi mërë veshët e informatat. Ha? Mi ba njëherë një, bani njëherë një 14 vjetë, e e mërë veshë babën tanë shkatë ka falë, për e ka një vogël. Ama pa i ba 14 vjetë njeri së në mërë veshë babën, e masi kur t'i ban 14 vjetë të ebe babë, halal të kohë, për që isha kishe qilu. Po e ka qilu se e rifi e ka kapërci, e ka honga qërë për para teje. Haj, kër në pake neve të bo dhe dolavera ati, ha? Thojke. Ju të shkupit e keni një islam të shkupit. Ha? Ju të shkupit e keni një islam të shkupit. Pa, ka islam të shkupit? Nuk ka. Por na vetë e kina bon. Dosejne, nuk i ka thonë Allahu, asë nuk i ka thonë pejgamberi al-islam. Se islamin qka është? Qëta shka e ka spjegu Allahu Dhulxhelal Kur'an, edhe qëta shka e ka praktiku Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem me sunetin e vetë. E jonja na një afton me shkëthonë qka? Se mi na, ndëgjumë Allah. E ndëgjumë na qëta shka na i ke urnue, edhe ndëgjum që ta shka na i ke ndalu. Pa, a mi afton veç me ndëgju? Veç të jahudit mi afton me ndëgju. Të jahudit mi afton me ndëgju. Ama të muslimant nuk mi afton me ndëgju. Pa, ashtë se mi e na wa e ta'na. E ndëgjum edhe e respektum. E qaj shka e ngon edhe e respekton fjallin e Allahu Dhulxhelal, që ki ashtë aj besimtari. Që kja është qaj shka e përngon jërnekin e pengamerve. Ishallë Allahu Dhulxhelal në banë pjatinve shka thujna se mi e na wa e ta'na. Pa mi afton veç me thonë se mi e na wa e ta'na, nuk mi afton. Mas kësajna shka vjen di shka qeter, na falmi, mas në falmi, shka të bojna hajtë të bojna aminim. Sebe, pa ishallë Allahi na i prana. Gufra, neke, rabbena, ha? O zot na fal neve. O zot na fal se na kina plot mangësi. Hina namaz, menja namen të kamioni. Hina namaz, këshina e këna parkirat kjerin mira për jo. Hina namaz, puna o kry. Hina namaz, e rivi të dashnija e manmenin. Hina namaz, e qetri të shkolla, ku e diku, se cili du thot i komen, ka mos. Po apet manë fundë, thujnë, o zët, na falbe se i madhjeti. E shalë Allahu Dhulxhelal na falë, se nuk ka njerë pagabime. E këthimi ashtë të kush, wa i lejkil mesir. Te ti ashtë këthimi, ja Rabbel Alemin. E inshallah kur themi te Allahu Dhulxhelal, themi me amen ar-rasulu bima unzile ileyhi min rabbihi wal mu'minun. Kush e kënon qëtë ajet kur bjen me flet, e i vjen vdekja në xhenet hin ovdezet. Inshallah Allahu Dhulxhelal na ban pi xhenet live. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.